Jemi drejt për drejt tani me lajmin më të fundit, po e ndiqni edhe përmes fleshit informativ me titra. Është arrestuar nga ana e policisë si zëvendës ministri i shëndetësisë Albert Gajo për zjarrvënie të qëllimshme. Bëhet fjalë për zonën e Leskovikut. Fillimisht do të lidhem me gazetaren Lorena Kodra për na dhënë më tepër informacione rreth këtij arrestimi. Lorena, të përshëndes. Në fakt, gjëja ka ndodhur mes ditën e pjeshme, ku një zjarr masiv përfshiu breshta me rrush dhe një sipërfaqe me bimësi të ndryshme në Leskovik. Mësohet në fakt se sipërfaqja e djegur është rreth 3.5 hektar, nga këto 2 hektar me vresh dhe 1.5 hektar me bimësi të ndryshme. Ka qenë ndërhyrja operacionale që u bë e mundur dhe fikja e zjarrit dhe izolimi i tij dhe me forca gjithashtu edhe nga përmeti, ndërkohë që vetëm ditën e sotme policia bëri të mundur kapjen dhe vënien para përgjegjësive autorin e zjarreve, që është jo pak një emër i dëgjuar dhe bëhet fjalë për Albert Gajon, që është zëvendës ministër i integrimit gjatë periudhës, ka qenë zëvendës ministri i integrimit gjatë periudhës 2005-2009 dhe zëvendës ministri i shëndetësisë në periudhën 2009 dhe 2013. Lorena, si shkoi policia deri në këtë arrestim, Lorena? Edhe një herë të lutam? Si shkoi policia deri në këtë arrestim? Pra, çfarë denoncime ka patur? Si është bërë mundur? Sipas informacioneve të siguruara, Albert Gajo merret me vreshtari në këtë zonë dhe ka qenë shtetasi i dëmtuar, ai që ka lajmëruar policinë dhe ka denoncuar Gajon për zjarrvënie të qëllimshme pas një konflikti që ata kanë patur, që mendohet të kenë patur me njëri tjetrin. Dhe kjo zonë në fakt njihet si një zonë me të mbjella, kryesisht me vreshta të shumtë për prodhimin e verës dhe rakisë, dhe ndërkohë policia ra në gjurmët e Gajos pikërisht nga denoncimi që i ka bërë komshiu i tij, pra shtetasi i dëmtuar që merret me vreshtari ashtu si edhe vetë Gajo. Ky shtetas në vendin e quajtur Sarandapor në Leskovik të Kolonjës, me veprimin e tij ka shkaktuar rënien e zjarrit në një sipërfaqe me vreshtari të shtetasit që sapo përmenda, duke përfshirë më pas edhe një sipërfaqe tjetër me bimësi të llojeve të ndryshme. Gjithsesi materialet i kaluan prokurisë së rrethit gjyqësor Korçë për veprën penale shkatrimi pronës me zjarr. Mirë, Lorena, unë falenderoj për këtë informacion që përcollet drejt për drejt. Faleminderit ju.